Të nderuar zonja dhe zotëri, sot në rubrikën Ecje në Prishtinë do të diskutojmë për ndjeshmërinë që kanë ndërtesat në kryeqytet ndaj tërmeteve. Pra, do të flasim në përgjithësi me gjendjen, do të thotë, e përgjithshme të ndërtimeve në kryeqytet. Pikpyetjet cilat i kemi për këtë çështje, besoj që do na i largoj vet inxhinieri i ndërtimit, doktor shkence i inxhinierisë së tërmeteve, zotri Veton Pira. Tërmeti që ndodhi në Durrës, në zonën e Durrësit, është një mundësi për me u sensibilizu popullata mbi tërmetet fillimisht edhe kërkesat për sigurinë ndaj tërmeteve. Sa herë po ndodhi tërmet, ekziston një gjendje alarmante në popullatë, sikur që ka ndodhur diçka e papritur. Tërmetet në fakt janë dukuri natyrore. Është mënyra se qysh funksionon toka, mënyra se qysh ekziston toka, mënyra se qysh u formu toka, si rezultat i saj ndodhin edhe tërmetet. Kështu që në këto vendin ku jetojmë na, edhe në zonën e Ballkanit përgjithsisht, ka pas tërmete, pritet me pas, edhe gjithmonë do të ketë tërmete. Pse? Sepse po toka e korja tokës përbohet për pllakave tektonike. Pllaka tektonike janë gjithmonë lëvizje. Edhe është faktikisht toka para disa qindra miliona vjetë ka qenë një kontinent i vetëm. Përmes lëvizjeve të pllakave tektonike është formuar që kjo tokë tash jeni njomi. Por kjo nuk është e përhershme. Edhe kjo që është në ndryshim të vazhdueshëm. Ndryshimet bëhen përmes lëvizjeve të pllakave tektonike. Lëvizjet, rezultati i lëvizjeve dhe forma e lëvizjeve janë shkaktar të tërmeteve. Kështu që tërmetet janë dukuri natyrore, qashtu që është bora, qashtu që është era, qashtu që është i nxehti, sikur çdo dukuri tjetër edhe tërmetet janë të tilla. Gjendja momentale në Kosovë në sa i përket aspektit ose të përgjithshëm ndërtimit nuk mund më klasifikuar mirë. Jo për domosdoshmërisht për shkak të klasifikimit cilësisë të ndërtimeve, po rregullimi i industrisë së ndërtimit mund më konsideru ose më klasifikuar jo e mirë. Kjo që po them është për shkak se në Kosovë akoma nuk ekziston një kod i ndërtimit ose një kod i ndërtimit në bazë të cilit pastaj bëhen projektimet adekuate të objekteve. Çka është ky kod i ndërtimit? Çka specifikon? Kodi i ndërtimit është një dokument, është tamon kod quhet, i cili i përcakton gjitha kriteret prej atyre të përgjithshme gjenerale deri te më të vogla specifike, cilat duhet me u përcjell nga projektues, në mënyrë që pastaj strukturat me qenë mjaftueshëm sigurta. Kështu që na në Kosovë akoma nuk kemi një kod të ndërtimit, i cili kod është obligativ me u përcjell ose me u apliku nga projektuesit. Sot ekziston një ligj ndërtimit. Po, ai ligj është i pamjaftueshëm, sepse mënyrën se qysh është bërë ligji, është bërë që pastaj me paketën tjetër ose me akte tjera në ligjore më u kompletu si një paketë ligjore për fushën e ndërtimtarisë. Në fakt, çka ka ndodhë është aprovu vish ligji si bërthom, dërsa elementit tjera në ligjore që krijojnë paketën e përgjithshme nuk janë aprovu ose nuk janë zhvilluar asnjëherë. Aja që duhet me u bo detyrimisht, sa ma shpejt qa që ma mirë, është me u regulu industria ndërtimit. Është paradoksale ku pe mas luftës, shumisa e investimeve qofë publike, qofë private, ju në konë mund në ndërtimtari, a ndërtimtaria o konë mas pakte apo heqe regulume në aspektin ligjore, në aspektin e ndryshëm administrativ.
ndërtesat e reja apo ato të vjetrat, ato që janë ndërtuar deri themi para luftës deri vitin 90. Pastaj që nga pas lufta thashë edhe më herët që është marrë një hov i ndërtimeve të reja, ndërtesave të reja, cilat janë më të sigurta? Se ndoshta standardet janë ngritur, po çka mund themi në këtë pjesë? Kështu, për me kuptu mas mirë i këta, dhëtë me pas qartë që edhe ndërtimtaria, si kur gjdo fush tjetër, ose si gjdo pjesë e shkencës, ka pas zhvillim të vazhdushëm. Për shembull, muj me da atë zhvillimin e gjithë shka, ose shumë shka në shkencën bashkohore, ka fillu me u zhvillu mas luftës dytë botënore. Edhe në këtë aspekt mujna me da edhe zhvillimin e ndërtimtarisë në tri faza. Faza e parë, e vite 50-a, 60-a, dhe vitet e 70-a, ku nuk ka pas njohurit mjaftushme mbi nevojat e projektimit seismik. Sepse projektimi i objekte për me rezistu të rmetet që projektimi seismik. Pastaj është faza e dytë, faza për viteve 70-a dhe vite 90-a, ku ka egzistu një farë njohurie përgjithshme ku projektimi seismik është bo njërë analitike, ku rezultati është dëshmu që nuk ka qenë bashkë ma i mire, dhe pasaj arë faza 3 vitet e 90-a e mëtutje, ku shkenca e ndërtimtarisë, veçanërisht shkenca e projektimit seismik strukturave, ka pas një zhvillim, ka pas një hovë në zhvillim, edhe është akoma në zhvillim. Kështu që në këtë kontest nuk mujna me thonë se objektet që jënë bënë vitet e 60-a, 70-a, apo 80-a, jo më të mira se objektet që jënë bënë tash. Për shembull, në popullata e përgjithshme mund të kuptoj më mirë nëse marrim analogjinë me mjeksi. Për shembull, kur janë bërë analizat më të mira laboratorike në vitet e 50-ta apo tash? Vitet e 50-ta për shembull bën një rentgen i thjeshtë, ndërsa tash bën një rezonancë magnetike. Për këtë qartë. Kështu që edhe në aspektin e ndërtimtarisë nuk mundna me thonë se objektet e mëhershme ekzistuese detyrimisht janë më të mira se këto tashtit. Po njës mundna me thonë se këto tashtit janë detyrimisht mjaftushën të mira. Aja që kisha me rekomandu është që institucionet tona, ato tash që pritën me u formu, me i kushturën si pak më të madhe industrisë ndërtimit, edhe marrë hapa konkret për me regulu industrinë ndërtimit. Të pas për asyrë se struktura objektit është ajo pjesa kryesore, pjesa më e rëndësishme në stabilitetin objektit, kishme qenë shumë e udhës që edhe këtu të narë në Kosovë me u formu një institut i strukturave, në cilin pastaj dhe për mesilit ishin bo qoftë ndërhyre të ndryshme, suplësime të ndryshme në kode, qoftë edukimet shtes të inxhinierve ekzistues, apo qoftë kualifikime ose edukimet vazhdushme të studentëve të rinjë.